بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الله عز وجل لفضرويم أتى فالندرويم ذبتم بريتين ديم ذفالي كركويم كركويم رويتة الله عز وجل لتكشية شبيرتا وذبي براوتونا أتى تتسلنا وزن الله من مرسينتي نكا كورشة هم درسا تتسلنا لن هم بمدريتسينتي نكا كورشة وزن dëshmoj se nuk meriton të adhurohet as kush më të drejtë përveç Allahut, i cili është një dhe nuk ka shok. Dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij, paqja, bekimet, mëshira e Allahut azza wa jalla qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e përcjellin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Në javën e kaluar kemi përfunduar shpjegimin e librës العقيدة الوسطية تشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله شايفة لندرويم الله عز وجل ذني هر شنا من سيمة برفوندوات ليبر إذا أشتو سيشوكي من يفتور سمالين الله عز وجل تسيكلي الجراطة والترادز دتيت نسبقي من نمازت ذا ديسبوزيتا ورثي نقاس هذا مهيرت براسيو تندرشمة شوفت رمضان تكشتو مراض كمي سبقور ديسا ليبرت اما disa tema tjera si që është dispozitat e agjerimit, dispozitat e zeqatit, kemi spjeguar edhe dispozitat e pastërtis, e që realisht rëdasht mas dispozitat e pastërtis me vazhduhu me namaz, po thash për shkak të Ramazanit, ju kemi dhonë për parësi, në më thonë, dispozitat e agjerimit dhe dispozitat e zeqatit. Sot, dhe në vazhdim me lejen Allahut Azza wa Jall do të vazhdojmë me shpjegu dispozitat e namazit. Mirë po, para se me fillu me folë diçka për dispozitat, vetëm një rekujtim me të regu se çfarë rëndësie ka namazi në jetën e besimtarve, nga se namazi është tyllë e fesë, është obligimi më i madh dhe më i fort në fejnë Allahut Azza wa Jall mas shahadetit, është lidhja më e fortë mes robit dhe krijuesit të tij, është forma më e mirë me e adhuru dhe falendëru Allahun Azza wa Jall për të mirat që ne i ka dhonë, është obligim që në Allahu Azza wa Jall nuk ne ka bon neve Muhammedit dhe umetit të tij, po gjithë pejgamberve, është obligim që Allahu Azza wa Jall e ka bërë në natën e mirajit, lart mbi shtatë qiej, është obligim i cili për të Allahu Azza wa Jall ka lënë dispozita dhe para përgatitje të veçantë që nuk ka pothuajse për në asnjë ibadet, siç është puna e namazit, duke filluar për abdesin, embolimin e trupit, e pastërtinë, e kthimin ka kibla e kështu me radhë. Thjesht namazin, ashtu që në ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se është dritë këtë dunja, që t'ja ndryqen rrugën çdo besimtari i cili falet, do t'jetë dritë për të nesër natën e vorrit dhe njetën varreza, mirë po do t'jetë edhe dritë me lejen Allahut Azza wa Jall edhe pas ringjalljes dhe kur del për të dhënë llogaridhënie. Namazi është për i obligimeve që mësë shumë të ishtrin mëkatët e njerëzve, nëse pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, kër e ka krasuar namazin, e ka siel një shambull si një njeri me një lëmë para shtëpisë e ti, i cili pastruat në të pesë rënditje, e i thot, a me ndohë që i mbetët ati diçka nga papastërtia, ata thanë jo, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot një ashtu ai i cili falet 5 herë në ditje nuk i mbetet asgjë prej mëkateve.
edhe thjesht qovë se njeriu duhet me këshyr se si ka punt me islamin rrët e këshyr qësh i ka punt me namazin qësh me dit qësh i ka punt njeriu me imanin rrët e këshyr qësh i ka punt me namazin kështu ka thonë Imam Ahmedi rahmetullahi alej thjesht pozita e islamin në zemrën tënde varet me pozitën e namazit në zemrën tënde. Thjesht nuk ka peshoj që më mirë ta mat imanin se peshoja dhe më thonë namazit. I pa të punë të mirë me namaz, thjesht dije që ki punë të mirë me islam, po nuk i pa të punë të mirë me namaz, ki kujdes se nuk i ki punë të mirë me islam për kundrazi, e ke rrezikua dhe vetë islamin tënd nga se prej veprave që mës shumë t'i ka mës pajtim mes djetarve që njëriju në qovë se len nga përtasrija nuk është besimtar, është pikrisht namazi. Edhe gjejmë shumë dhe më thonë prej selefit të cilët kanë thonë si Ishak ibn Rahoje, ka thonë lënja namazit prej sahabëve e dhej ditën e Saudit i tili nuk është besimtar. Abdullah ibn Shaqiq ka qenë një prej tabiinëve, thot i kam takuar, dhe më thonë shokt e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam dhe që të gjithë e shenin se lënësi namazit nuk është besimtar. Mirë po dhe vetë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam kur të regon se cila shenjë dalluse mes besimtarit e jo besimtarit ka thonë është pra namazi. Nuk po duhe me e shoshit këto mendime se cilë është më i drejt, mirë po du me të reguë se sa është qështje më rëndësi puna e namazit në islam dhe sa është rrezik njeriu runa zët me elon namazin. Mirë po, tash kjo do tjetë vetëm si hyrje, nga se në ligjëratat tona nuk do tjetë në folë për vlerën e namazit, mirë po qëllim jonë është me të regu dhe me thonë se si me falë namazin, nga se në shumicin e argumenteve të se të kanë ardhë me falë namazin, në gjuhën arabe për me falë ka shpreje tjetër, po me falë që shka thonë namazin ka që përdorë shpreje tjetër, se në gjuhën arabe përveç me falë në nëshme thonë edda u sala, eddej të sala, të eddi sala, mirë po se ka që te këtë shpreje për ka thonë i ka me të sala, që thjesht me falë, po me falë tamam me kushtet paraprake, me kushtet namaz, me vajibate, me mëstahabate, thjesht mu mundu me kryin formën më të përsosur të mundshme, që thjesht namazi jonë mi përngja namazit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe me realizu atë që na ka kërkuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sallu kema raitumuni u salli, pra falnone ashtu si që pëmshehni mu të fal. Pra thjesht, qështja namazit nuk është vetëm hajtë të fali, mi e për njëri më duhet mundu me falë në forën më të mirë, ashtu si që në kam suar Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, kush merr abdes, ashtu si që është urdhruar, kush falet, ashtu si që është urdhruar, Allahu Azza wa Jall kom ja falë mëkatet dhe punët e kaluara. Pra thjesht në qovë se dhe sënujmë faljen e mëkateve dhe me arritë shpërblimin e namazit, pa tjetër duhet mi kushtu rëndësi të madhe se namazin qysh jemi duke falë. E është shumë për të ardhë keqë që njerëzë që të falin edhe që të nuk janë rishtë azin namazë, mirë po kanë kaluar vite, vite në namaz, edhe shohem se bojnë gabime, dhe më thonë namazit e tyre, e që ndë njerë ato gabime, jenë esenciale që realisht e zhvlerësojnë namazin e personit. Ka qenë një pej sahabive, ka pasën në Hudhejfa, radiallahu ta'ala anhu, e ka pa një njeri, i cili u falte, po nuk dinte mu falë, edhe po e pytë, e që sa vjetë i falë shkëtot, dhe që 40 vjetë, dhe që 40 vjetë në namaz nuk iti, se realisht kështë e bërë gabimet të cëtë jashtë vlerësojnë namazin e tina.
Pra thjesht duhet me pas kujdes, ne s'po thojmë vetëm që duhet me mësu me falë si se a në formën më të përsosër. Po thjesht rrugë në zëtë mos me e, dhe ma thonë, reziku këtë angazhim që e bënë ti pesër nditje, kur është ftoftë, kur është nxehtë, kur je edhe në gjumë, të e prish gjumin tënë me u që me falë namazin, e rrugë në zëtë mos me falë ashtu si që duhet. Edhe vrejtja tjetër që duhet me pas kujdes është se si më rëvla po kemë ko për çdo gjë në këtë jetë. Me lexu çështje të kota, ndoshta dëmshme, që njeriu i bojnë zarar, edhe ato jo me minuta, për me orë, edhe jo me orë, për me ditë, me javë, me vite, me kalu, edhe mës me konë gjendje, kur një person me thonë mërë, të qeli një liber të namazit për pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, të këshyri se qysh pas ka qenë namazit për pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Apo hajde qovë se edhe nështë nuk din hiq me lexu. Tash alhamdulillah ka në orë mundësit me dëgju. Po tash alhamdulillah ka gjamija më tepër, ka hoxhë për çdo lagje dhe thjesht në çdo fërshat, se si mës të lypëm një hoxhë me të reguar, me kërku, me thonë, në mësa namazin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ne me lejen Allahut azza wa jall në këto ligjëratë të radhës do të mundohemi me fol disa fjalë në lidhje me disa dispozita të namazit, duke treguar fillimisht se namazin në gjuhën arabe i thonë es-salatu, e që në gjuhën arabe në aspektin terminologjik es-sala është vetëm dua. Mirë po është dua e mirë. Nga se edhe në këtë kontekst edhe Allahu Azza wa Jalla si dua e ka përmend, dhe më thonë në Koran, kur ka folur për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ka thonë wasalli alaihim inna salateke sakanun lahum, dhe bë dua për ta, se duaja jote për ta është qetësi shpirtërore. Mirë po, fjalën sala e ka përdorë, dhe më thonë për dua, nga se kjo është kuptimi bazik në gjuhën arabe, sala, dhe më thonë dua. Ndërsa, në shëriatin, tonë, namazi është një ibadet, i përbër prej fjalëve dhe veprave të caktuara, që të fillojnë me tekbirin Allahu Akbar, dhe përfundojnë me selamin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dhe thjesht është për qëllim njeriu të adhuron Allahun azza wa jall me këtë veprim. Pra thjesht është ibadet me të cilën synohet të adhurohet Allahu azza wa jall, i përbërë prej fjalëve dhe veprave të caktuara që të kanë ardhur në Kur'an dhe Sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që fillojnë me tekbirin Allahu akbar dhe përfundojnë dhe më thonë me selam. Është obligim. Kur po themi është obligim, po të regojmë vetëm atë që mos më kuptu që është çështje vullnetare namazi, për kundrazi është prej obligive më të mëdhaja në fen tonë namazi pas dhe më thonë shahadetit. Edhe këtë kur po e thojmë se është obligim, po e thojmë duke u bazuar në argumente edhe nga Kurani, edhe nga Suneti, edhe nga konsenzusi i dietarëve. E prej ajeteve vetëm sa për shembuj, se ka me dhjetra e me dhjetra argumente nga Korani e Suneti për këtë qështje. Vetëm për i cekus disa, dhe më thonë argumente, si shembuj, për i tyre është fjallë Allahot Azze Vëgjel, o me umiru, illa li abudullahe, mukhlesine lehuddin, o ju kimu salate, o ju të zeka, dhe nuk jenë nërdhruar me asgjë tjetër vetëm se të adhurojnë Allahun azza wa jall me një adhurim sinqert dhe të falin namazin e të japin zekatin. Apo ajeti tjetër inna salata kanet alel mu'minina kitaben mawquta, me të vërtet namazi ka qenë obligim dhe është obligim për besimtarit në kohët e vetë. Mirë po në të regonë se nuk është qështje vullnetare, fakultative, mirë po është farz. Nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është hadithi i pejgamberit kur fletë se islami është ndërtuar në bi 5 shtylla, të shtylla e parë me dëshmu njeriu, fjallën la ilaha illallah,
Muhammedu Rasulullah, se nuk meriton të adhuruat askush më të drejtë përveç Allahut, i cili është një, dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob i dërguar i tij, e më një herë më saj e ka cekur, domethënë, namazin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e ka dërguar Muadhin në Yemen për me i thirr në Islam, ka thonë çështja e parë që fillon me i thirr, thot thirret që të adhurojnë Allahun azza wa jalla dhe mos i bojnë shokati. E në qovë se ata ta pranojnë këtë, atër dije se Allahu azza wa jalla ka bo obligim 5 kohët e namazit mërëna ditës së tyre. Pra thjesht edhe kjo argument tjetër që të regon që namazi është obligim, mirë po si shtashtë edhe ka konsenzus nga gjithë djetarët e umetit islam se namazi është obligim. E kanë cekur edhe tekstualisht plot djetarë si Ibn Qudame, Ibn Hazmi, e shumë djetarë tjetër, tjerë që realisht është prej konsenzuseve, dhe më thonë, më të forta, po thuaj se të njohura në fenë islame, se namazi është obligim. Për kënë është obligim? Tash, ka thonë, për çdo musliman, qoftë ai rob, qoftë ai i lirë, qoftë ai gru, qoftë ai burrë, të çështja për çdo besimtar, dietarët e kanë cekur prap meselen ai i cili nuk është besimtar. A ka obligim më fal, a jo? Qoftë se falet, a i pranohet, a jo? Kanë thonë dietarët se çështja për besimtarët duhet me u trajtu në katër pika. Pika e parë, sa i përket në parim, që njerëzit në përgjësi jenë të obliguar me adhuru Zotin. E pe adhurimit Zotit është edhe me falë namazin, thjesht çdo njeri, edhe në qovës është pabesimtar, këtë dëbërë që e ka mbi shpinë në tyre. Edhe prat e gjojmë ajetin kuranor, kur thëtë, kur pysin, dhe më thonë, banorët e gjenetit, gjenem litë, me se leke këmë fi sekar, qka ju pruni juve në zjarë gjenemit, përgjigjën e parë që të të japin, ka me thonë lem në ko në në musallin, se në konë që jemi falë. Pra thjesht se obligim general që duhet me adhuru Zotin, duhet gjithë njerëzimi. Prej adhurimeve, thash kryesore, është namazi dhe thjesht për këtë punë kanë me dhonë llogari. Kjo është pika e parë. Pika e dytë, në gjendjen çfarë është, pabesimtar, krishter, jahudi, zjarpotist, politeist, e kështu më radhë, agnostik që zbeson heq, qovë së është meneve, na qovë mu falë, a kem obligim me i thonë që falë dhe të meneve? Këtë gjendje jo, nga se thash që e kem hadithën e Muadhit, kër e ka dërguar me i ba davet dhe më thonë njerëzve, ka thonë që është tja parë që duhet me i thirë, thirë njëherë në islam, thirë me adhuru Allah në zëllë, qovë se ta pranojnë këtë, atër, mësa ja o dhe dregoju që Allah o zëllë ja u ka bo obligim 5 kohët namaz. Kjo është pika e dytë. Pika e tretë, qovë se qaj përsen ka qenë pa besimtar, edhe masanej ka darë zote e ka uzu, e u bo musliman, e ka obligim që me i bo kaze, që to namazet që ti kanë kaluar 10 vjetë, 20 vjetë, 50 vjetë, e kështu më radhë. Nuk e ka obligim nga se kështu ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me sahabët. Shumica tyre kanë qenë të cilët e kanë pranuar islamin pasi që nuk ishin musliman. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam asnjërit nuk i kërkoi apo as nuk i obligoi që të kompenzoj kohën e kaluar. Edhe ndoshta kjo është rahmet prej Allahut azza wa jall që domethënë nuk i kanë ngarkuar njerëzit që me kaluar 10 vite, 20 vite, 30 vite, 40 vite, e që masi të të uzohen, faktikisht të kthehen namazit. Po, qofë se jem na të ufalë, e kjo është pike e katërt, edhe thët, pa besimtari, pjëshëbën një farë levizjet mirë për boni, një farë qëtësi e keni, një farë rani e keni dëmonë kur po falëni, po du mi u bashkan gjithë të juve,
e unë më falë si jo. A i pranuat namazin atina. Në gjendin qëfar është, nuk i pranuat nga se atina fillimisht të obliguat, pra thjesht me besu në Allahun Azza wa Jalla, me besu në pejgamberin sa sër, me besu në Kur'anin e masanina më falë. Se për kundrazin në gjendin qëfar është, ka thonë Allahu Azza wa Jalla, وَلَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا dhe i qasëm aso që e kanë vepruar dhe bojmë hije e plohën apo ka ardhë në jetin kuranor وَمَا مَنَعَهُمْ أَنْ تُقْبَلَ نَفَقَاتُهُمْ وَمَا مَنَعَهُمْ أَنْ تُقْبَلَ نَفَقَاتُهُمْ إِلَّا أَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَبِرَسُولِهِ nuk ka qenë pëngis që të pranohen sadakat e tyre vetëm se ata nuk kanë besuar në Allahun dhe nuk kanë besuar pra pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra kjo është çështja e parë. Namazi obligohet për çdo besimtar, qoftë ai i lirë apo dhe rob, qoftë ai burr apo grua. Është obligim për atë të cilët i obligohen gjërat. Jo çdo kush e ka obligim namazin, qovë se njëriju është, dhe më thonë, jo më shërritur, nuk e ka kaluar fazën e pubertitetit, i tili nuk e ka obligim namazin. Runë e Zotë, në njëri nuk është mirë me mendje, ka të meta, thjeshtë dhe nuk kupton, asë i tili nuk e ka obligim namazin. Ka se ka orë në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, rufi' al-qalamu an thalatha. Është ngrit lapsi. Nuk regjistron për tre persona. Personi i parë ka thonë njeriu i cili është flajtur derisa të zgjohet. Për fëmin derisa të arrijë moshën e pjekurisë. Mirë po, edhe i cilin nuk është mirë mentalisht, dhe i risa dënzotin është edhe këthilët edhe shërohet. Po në gjendin qëfar është, këta persona realisht nuk obliguan. Thjesht, a i cili është jo mirë mentalisht, asë nuk e ka obligim më falë, po edhe në qovë se falet nuk pranohet të aj nga se nuk ka njetë. E çështja e namazit pesaneve kryesore është që njeriu mi bo këto vepra, këto fjalë në formën që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, duke pasur qëllim adhurimin e Allahut azza wa xal. Ndërsa ai i cili nuk është mirë mentalisht, nuk ka mundësi me i dallu senet e me pas qëllim e me adhuru Allahun azza wa xal. Përkundrazi te ai i cili nuk është moshëritur, ka një dallim. Mirë po, qysh njeri u mundet me kuptua se është moshëritur, nështë e këna cekur këna folër dhe me thonë të qështja e regullam i pastërtin, keme thonë që pëse thjesht një fëmija e jakolan, fëmija dhe me thonë i dalin në qimet në vendet e tërshme, apo nërsetulla, apo arrinë moshën 15 vjetë, njëra pe këty 3 dhe me thonë në formave, atër kuptuat se aj fëmi ka hyjë në rrëmë moshën e pjekurisë, nuk është moshë e pjekurisë që është në caktën ligjit 16 vjetë, 18 vjetë e kështu më radhë, nga se kjo të bëj me, dhe më thonë, në shtetin ku jetojmë, e jo me shëriatin Allahot Azevgjel, nga se obligimi i Allahot Azevgjel bëhet me njërën për këtune tri formave që i ceka. Mirë po thash të fëmija se fëmi, i cili nuk e ka rritë moshën e pjekurisë, nuk është të ka obligim më falë. Po në qovë se falet, a i pranohet. Kanë thonë djetarët, dalën pe i fëmis i cili nuk din, nuk kuptan, nuk i dalën gjërat, pe i tina nuk pranohet namazi, asë nuk e ka obligim, asë nuk pranohet. Ama në qovë se ka fillu me kuptu, e i dalën gjërat, e ka mundësie me di që po bën, faktikisht i le dhe më thonë i pranohet namazi edhe pse nuk e ka obligim. Masani djetarë dhe kanë diskutu se kur fillon kjo faza, dhe më thonë, daluse
disa kanë përcaktuar me vite 7 vjeçare. Mund kur të bën fëmia 7 vjeçar, zakonisht se të jenë normal, faktikisht ata i dallojnë gjërat edhe kanë mundësi me ditë që janë të bërë, për nëse ne qofë se falin, mas 7 vjetë, faktikisht shpërblejen për atë namaz edhe se kanë obligim, edhe në qofë se agjerojnë, shpërblejen për atë agjerim, edhe qofë se kanë obligim, nga se kështë edhe ka ndodhë njetën e pejgamberit, sa sallim ka qenë një për sahabive, ka pas emën Amr bin Seleme, i ka pas 9 vjetë, e u dali mëm i burrave të mahalës, i të lagjës. Ka qenë shumë i zgjut, ka lexu shumë bukur Kur'an, ka pas zonën e bukur, 9 vjeçar, kohët pejgamberit sa sallim e kanë qitë lagje atina, dhe më thonë si mëm. Ndërsa nërë këtë moshën, dhe më thonë 7 vjetë, faktikisht, thujnë djetarët se këtë rast asë nuk e ka obligim, po asë nuk i pranuhet, edhe pse ta shumica djetarëve e përcaktojnë me 7 vjetë, ndërsa ka pe i djetarëve që nuk i përcaktojnë me moshë, po e përcaktojnë varësisht me afinitetin dhe sa është i zgjut fëmija pe i tjetërit. Ka disa fëmi që janë shumë të vogël, po janë shumë zgjut me pyetë përgjigjet, e din çka po bën kështu më radhë, qoftë domethënë aleikum selam allah. Qoftë një fëmijë domethënë është në këtë gjendje, atëherë atina thjesht qoftë falet e aty i pranohet namazi. Ka përjashtohet domethënë përveç fëmisë që nuk e ka arritur moshën pjekurisë, apo ai që është domethënë mentalisht i shndosh, përjashtohet domethënë përkohësisht për e obligueshmërisë namazit, gruaja e cila ka yzer, qoftë ajo menstruacionet, qoftë ajo lehonisë, edhe kemi thonë, domethënë edhe kur kemi shpjeguar në lidhje me dispozitat e pastërtisë se gruaja në këtë gjendje nuk e ka obligim më fal. Edhe në qoftë se falet nuk i pranohet namazi. Mirë po, më u fal këtë gjendje, aja ka gjuna më fal. Nga se e ka të ndaluar në këtë gjendje qoftë menstruacioneve, qoftë domethënë të lehonisë, më u fal, nga se ka ardhur pejgamberi së sërëm ku ka cekur se ka mangësi të gradë në aspektin fetar, ka cekur për mangësi varse e lën edhe namazin edhe agjerimin gjatë periudhave të tyre të përmbushme. Pra edhe në këtë dietarët e bëjnë analogji dhe thënë që ka konsenzus edhe domethënë menstruacionet edhe lehonia, pra thjesht gratë në këtë gjendje asë nuk urdhërohen më falë, asë nuk ju pranohet më falë, edhe në qofë se falen thjesht kanë bo gjuna se kanë shkel mësimet fetare. Masanina kina cekur se ka dalim në këtë gjendit grave më u falë edhe më agjeru. Edhe së falin e së agjerojnë. Mirë po, masi që ty kalen në këtë gjendje, namazin nuk e bojnë kaza. Ndërsa, agjerimin e bojnë kaza, përshan gratë cëllët kanë qenë Ramazan në kaluar, faktikisht ju kanë me ditë saktuara cëllët s'kanë mujtë me agjeru për këtë arsye, ato e kanë obligim me agjeru si dhe mës tash se jemi në kohë dimrit edhe akoma nuk ka atë Ramazanin. Ndërsa, sa i përket dhe më thonë namazit, nuk e kanë obligim edhe ndoshta kjo është për lecimeve se thash namazi është që është i përditshëm, nuk është domethënë obligim një herë në vjet, që është çështja e Ramazanit dhe që është më lehtë më kompenzu. Hadithin që e cekëm, ka cekur pejgamberi sa tre që përjashtohen se shkruan lapsi për ta, thash se ka cekur atë cili është mentalisht i shëndosh, ai cili nuk është moshën madhore, edhe ai cili është në gjumë, pra edhe ky që është në gjumë, thjesht nuk i llogaritet edhe në ka mëkat në qoftë se i ke namazi për shkak gjumit. Në qoftë se ai thjesht nuk ka sebeb i kësaj gjumit që me i ke namazi. Se ka njëri tash rrëndejnë 3-4, edhe një orë për asë sabohit, flenë edhe se lenë dhe monë në orën e kurdisne, edhe tash më arsetue me thonë që jo së mdull gjumi, kënë nuk është fjala që arsetuhet, arsetuhet i cini njeri, faktikisht flenë me ko, i merë se bepet e lenë në orën e kështu më ratë, e në qovë se në këtë gjendje, prapë se prapë, nuk ka mujtë mi dollë gjumi edhe më falë, këj tili arsetuhet. Edhe thjeshtë, edhe diçka tjetër me bo, në këse gjendjet gjumit, atër lejo e dhe më thonë nuk merët në përgjithsi. Po për të namazin, ka orë tekstoresht në hadith për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka thonë se a i cili
فلان edhe ik namazi apo haran namazin i tili dhe më thonë e kompenzan masi që të zhuhet apo masi që të i bjen men. Kjo është saj përket vetë ati cili është dhe më thonë flajtën. Mirë po kjo nuk është për qështjen e ati cili është qutë nga tina. Që vla për vla, që buri për gru apo anasiltas, thjesht këta që fësërqetuat aji që është flajtën qëfë se ikë namazë për gjumë i tina, nuk arësëtohet kjo që është qutë për mus me që këta. Edhe me thonë, hajtë se i ri është, hajtë se pëmdhimet, se i lëdhë, hajtë se ku mu që është është pak ma vuën se këmë punë, thjeshtë për punë, për shkollë kësoj dënjojës, nuk po ki dërtë edhe ja qënë e aprish gjumin, ndërsa për adhurimin që shpëtën nesër në ahiret, nuk pe ki dërtë, pra thjeshtë ti që dhe i qutë, dhe me thonë, nuk arësëtohesh për veprimin. Në ambet edhe një qështje që te përfundoj për aje zonit, është qështja e udhërimit fëmijëve me namaz, se pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka kërkuar për neve që fëmijët të fillojnë me mësu me namaz në moshën 7 vjeqare. E kur bojnë 10 vjet, e na e kryjmë obligimin, dhe më thonë, kemi filluar marishtazi me udhërun namaz, me mësu namazin e kështu më radhë, e nuk po dëmë më falë, ka pak edhe për tënë, së prish pun ka pak edhe në i flakaresh me adhonë, a pëtën që me thonë që se do të më falë. Se thash për qështje të shkollës, së prish pun një adhonë më flakaresh edhe baki edhe ma tepër, dhe me thonë kur së shkën shkollë, ndërsa për namaz nuk e kemë dërtë. Kjo është qështje, thash, ka orë tekstoresh në hadith për nga bere, se sëmë ka thonë, ordërëni fëmijë të ju me namaz, kër i kanë dhe 7 vjetë, dënoni ka pak, kur i bojnë ata 10 vjetë që se nuk falen, edhe thyjnë djetarët, kjo është qështje e përvuar, se në qovë se një njeri me të vërtet nuk ka filluar me i marë të hapa si i vogël me mësue pe i fëmosë 7 vjeqare. Ndështë edhe kur ka pas 10 vjetë ka pak me e denue, zakonisht është shumë fështirë kur të bënë 3-14 vjetë, 15 vjetë që i fëmi me të falë namazin. Po atë duhet me i marë këto sebepe edhe gjvazhdimisht mi lutë Allahu të azhvegjel që Allahu azhvegjel me dhënë sukses se që mi uzu ata fëmije më falë. Po kur të kam fjallin që më falë, duhet me mësu më falë, po duhet me mësu dhe për asë më falë duhet me marë abdes, edhe pëse jenë fëmije 7 vjeqarë, mësë mi thonë hajtë falë që ashtot edhe pa abdes, po duhet me mësu dhe abdesin, duhet me mësu dhe namazin, që me mësu dhe më thonë namazin dhe abdesin mirë. Qovë se në kim mundësi dhe dinë me mësu vetë, qovë se s'kim mundësi, atër alhamdulillah tash janë mundësi të ndryshe, duhet me asil dikon, ose me që u dikon të nej hoqë, ose me pru dikon që din, ose në vizjet në i formë, nga se të ne jemë përjetojmë këtë kote në bashkohore dhe përshojmë, dhe më thonë për jetin e kësoj dënjaje, ju pagujmë për vetë shkollave që i qojmë kurse të ndryshme të matematikse, të fizikse, të biologjise, të anglishtese, të kompjuterëve, se ne që me koni sukses shumë këtë dënja, e gjosë kësë është që fëse s'ki ko, apo nuk din, se si mi jemësu namazin dhe abdesin, që me që u dikon që me mësu. Po nuk ka ma mirë se ti se prindë mu bo se bebë që elhamin me mësu ti fëmisë tënë. Kemë pas një profesor thot, pra me ndëti sa herë thuhet namaz gjatë ditës elhami, edhe sa ka mundësi që e fëmi që ose zoti jep imër me jetu 40-50 vjetë, edhe vazhdimisht ty me të shku se vapet që e konë ti se bebtari dhe më shkaktari i parë që e ke mësu që të elhamë. Pra thjesht, edhe në qovë se kim mundësi me pagu dikën, ose me që dikën, dikën me mësue, mësë jale, se vapet që ki para hunve, që ki para durësh me t'i marë dikush tjetër. Mundov që namazin, që është të abdesit, që është të qenë bazike, që thjesht kanë mundësi me të vazhdu si sa dakor rjedhëse, sa a i përsën të falit, e të thëtë elhamin, e të merë abdes, ty se prind, mësë jale, dhe mëhon që dikush me t'i marë këto se vapet. Ndoshta me këtë po përfundojmë ligjëratën e sodit, duke lutur Allahun azza wa jall që të na bën prej atyre që adim rëndësi namazit, e falim namazin ashtu siç na ka kërkuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e kurse se nuk bëjmë gabime në namaz, e sidomos ato gabime që na rrezikojnë, thash edhe mos më na pranu namazi, e se kjo është më e rrezikshme se nuk ka më keq se më fal me vite e mos më të pranu namazi për shak gabime që i bën e që ke mujt me i vetu edhe me mësun këtë dunja. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammad.